Si asë një opozit tjetër, kemi dalë dhe nga parlamenti për të reguar që ne nuk bëmi pjesë e një trupe që shkel ligjet e kushtetutën për të pasuruar një grusht njerëzish në kurisë gjithë shqiptarëve. Dhe për të çuar atë parlament drejt zhbërjes dhe për t'ju kthyer ju pushtetin për të vendosur ju me votë një parlament që u shërben ju, një qeveri që u shërben ju. Me noter e me parukjer, si që i tha presidenti, nuk bëhet shtet, po. Po së është përqeshur, së është përqeshur. Sot ka dy mënyra. Një mënyrë është bësh sikur bën teatr bashkë me ta, dhe asgjë s'kishin për të ndalur. Asgjë, Mehmet, Mehmet, jo? Po. Asgjë s'kishin për të ndalur. Keq e më keq do shkonte. Gjëja tjetër është i tregonim gjithë shqiptarëve, gjithë botës se çfarë bëhet në këtë vend. Prandaj dolëm. Dolëm nga andej, dolëm me njerëzit në rrugë dhe sot çfarë arritëm? Sot ke parlamentin e fuqisë më të madhe të Evropës, Bundestagun, që thotë në Shqipëri ka një krizë të rëndë politike. Pas zgjidhur të krizë nuk ju a hapim derën, se kemi me ju shqiptarët e kemi me atë që është në krye të vendit. Arresto ata që vodhën votat, garanto votën e shqiptarëve, bëj zgjedhje, pastaj ta hapim derën e Evropës.